Takojmë bashkë shikues të nderuar me aty sot në hapësirën informative të orës 14, fillimisht titujt kryesor. Komisioni Evropian I qëndron rekomandimit për hapjen e negociatave me Shkupin dhe Tiranën me metodologjinë e re sipas komisionerit Varhelyi, përmirësohet procesi I pranimit, por dokumenti parashikon pezullimin e negociatave nëse vendet kandidate nuk shënojnë progres. Të tjerë persona në Durrës të përfshirë në ngjarje kriminale janë vënë sot në shënjestrën e operacionit Forca e Ligjit, këtë herë ultimatum për justifikimin e pasurisë është lënë Shamir Gjokës, Emiliano Hysenajt dhe kushëririt të tij Edir Hysenaj. 958 milion euro është fatura e dëmeve nga tërmeti 26 nëntorit, por për procesin e rimëkëmbjes, Shqipërisë do t'i duhen pak më shumë se 1 miliard euro. Me këtë faturë financiare, Shqipëria do t'i drejtohet konferencës së donatorëve që mbahet më 17 shkurt në Bruksel. Presidenti Amerikan mbajti fjalimin tradicional mbi gjendjen e vendit një ditë para se Senati të votojë për shkarkimin ose jo të tij. Në një klim të tensionuar, Trump refuzoi t'i jap dorën zyrtares më të lartë demokrate Nancy Pelosi. Kjo e fundit grisi një kopje të fjalimit të Trump. Ekipi I Goga Basket është fituesi më I ri I Kupës së Shqipërisë në basketboll për meshkuj. Shkodranë treguan një formë të mirë dhe në një moment arritën deri në 12 pikë diferencë përballë rivalëve. E nisim menjëherë me zhvillimet e ditës. Komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelyi prezantoi metodologjinë e re për të çuar përpara procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Në fjalën e tij, Varhelyi theksoi se zgjerimi I Bashkimit Evropian është përparësi kryesore për Komisionin. Sot po propozojmë hapa konkret se si të përmirësojmë procesin e pranimit të Varhelyit, sipas të cilit qëllimi mbetet antarësimi I plot. Ai pohoi se Komisioni qëndron në rekomandimit të fortë për të hapur negociatat e pranimit me Tiranën dhe Shkupin dhe se së shpejti të sigurojë një përditësim mbi përparimin e shënuar nga të dy vendet. Në samitin e Zagrebit në maj, Komisioni do të paraqesë një plan zhvillimi ekonomik dhe investimesh për rajonin, u shpreh Varhelyi. Në dokumentin e komisionerit për zgjerimin thuhet se pavarësisht se BE-ja mbetet e përkushtuar për të pranuar në gjirin e saj shtetet e Ballkanit Perëndimor, I gjithë procesi I efektivitetit të negociatave duhet të përmirësohet më tej. Propozimi përfshi mundësinë e ndërprerjes së procesit të bisedimeve dhe kërkohet që masat ndëshkuese, në rast se procesi I reformave nuk ecën përpara ose bën hap pas, të jenë të forta dhe proporcionale me ecurinë e shteteve kandidate. Kontributi I shteteve anëtare do të jetë sistematik dhe ato do të dërgojnë në terren ekspertët e tyre për monitorim. Komuniteti ndërkombëtar duhet ta mbështesë Ballkanin, thirrja erdhi nga sekretari I përgjithshëm I Organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres. Gjatë një konferencë në Pallatin e Qelqt në New York, Guterres tha se OKB do të bashkëpunojë me vendet e rajonit dhe do t'i mbështesë për të luftuar ndarjet që ekzistojnë dhe për të çuar përpara procesin e integrimit evropian. Ai përshëndeti punën e përfaqësuesit të lartë për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, I cili ka shpandur Ballkanin prioritet të punës së tij. Kryeministri Edi Rama nisi sot vizitën zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Takimi I parë si kryeministër I Shqipërisë do të jetë me sekretarin e Shtetit Mike Pompeo në Departamentin Amerikan të Shtetit. Më tej shefi I qeverisë shqiptare do të jetë në Këshillin Atlantik për të ndarë perspektivën e tij në rrugën e Shqipërisë drejt integrimit euroatlantik. Pas vendimit shkënjyes të vitit 2019 të Këshillit Evropian për të vonuar hapjen e bisedimeve të pranimit në BE për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, Kryeministri Rama do të detajojë përpjekjet e vazhdueshme për të forcuar lidhjet e Shqipërisë me BE-n dhe bashkësinë më të madhe transatlantike, përfshi rolin e tij si kryetari së BE-s. Kryeministri Rama do të diskutojë gjithashtu rolin e Shqipërisë si aleate e NATO-s në kuadër të përparimit të reformave të brendshme. Përballet me një tjetër shtyrje gjyqi për administratorin e kompanisë Arby Garden Arbor Çekaj, shkak për shtyrjen e seancës është bërë mungesa e avokatëve të Armando Pezakut, shoferi I kamionit brenda të cilit u gjetën 613 kg kokain. Lidhemi drejt për drejt me gazetarin Armand Bajrami, I cili ndodhet pranë gjykatës speciale. Mand, çfarë ndodhi në seancën e sotme, me çfarë kërkesash u paraqit sot Çekaj? Denisa, ditën e sotme, gjykata e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit shënoi një tjetër seancë të dështuar sa I përket procesit gjyqësor ndaj Armando Çekaj dhe dy të bashkëakuzuarve bashkëpandehurve të tij, të akuzuar për trafikimin e një sasie prej 613 kg kokain kolumbiane në Shqipëri.
Në këtë seancë sotme ndonë se ajo nuk u zhvillua normalisht për shkak të mungesës së avokatëve të Armando Pezakut. I pandehuri kryesori i kësaj dosjeje, Arbër Çekaj, bëri një kërkesë para trupit gjykues, duke u referuar në fakt deklaratave të bëra nga ish ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, zoti Donald Lu, i cili pas arrestimit të Armando Pezakut e etiketoi atë si një peshk të madh të trafikut të kokainës. Ditën e sotme ndjes Arbër Çekaj bëri kërkesë para gjykatës dhe kërkoi përfaqësimin në sallën e gjyqit, të kishte përfaqësues të ambasadës amerikane dhe të ambasadës gjermane. Në kërkesën e lexuar para gjykatës, Çekaj pretendoi se përfaqësuesit e këtyre dy njësive diplomatike në Tiranë duhet të ishin prezente në gjykimin e tij në gjykatën e posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar, për të parë që procesi ndaj tij, sipas Çekajt, është një proces fars, është një proces i ndikuar politikisht, i motivuar politikisht, tha ai, është një proces ku po fshihen trafikantët e vërtet të 613 kg kokainë. Specifikisht për të dy ambasadat, paktën për ato amerikane, ai kërkoi pikërisht për këtë arsye dhe pse ishte etiketuar si peshk i madh, ndërkohë që sa i përket ambasadës gjermane, shtet në të cilin ai u arrestua teksa ishte shpallur në kërkim nga drejtësia shqiptare. Çekaj pretendoi se para shqiptare, shteti shqiptar i garantoi shtetit gjerman në kërkesën për ekstradimin e tij drejt vendit tonë, se në Shqipëri për të do të bëjë një proces i rregullt ligjor. Dhe prandaj tha i dua edhe përfaqësues të ambasadës gjermane të ndjekin procesin tim dhe të parë në të vërtetë se si po bëhet procesi ndaj meje. Ndërkohë, Mand, nuk është era e parë që shtyhet gjyqi për Arbër Çekajin, ka ndodhur edhe më parë një herë, nëse nuk gabohem, edhe për shkak të mungesës së avokatit të mbrojtës, cilat kanë qenë pretendimet e palëve për shtyrje të seancave më herët. Ky proces, Denisa, ka mbetur në fakt në fazën e konkluzioneve përfundimtare, që në muajin nëntor të vitit kaluar, ato kohë Prokuroria për Krime të Rënda, por aktualisht SPAK, prezantoi para gjykatës kërkesën përfundimtare të saj, duke kërkuar deklarimin fajtor të të tretë pandehurve të këtij procesi dhe një dënim me 14 vite burg për Arbër Çekajin, po ashtu dënime me 10 vjet e 8 muaj burg dhe 8 vjet e 8 muaj burg për Donaldo Lushen dhe Armando Pezakun. Por nga ai moment, gjykata nuk ka mundur dot të dëgjojë konkluzionet e mbrojtjes, pasi janë shënuar disa seanca të dështuara, herë për shkak të avokatëve, mungesës avokatëve, apo edhe për shkaqe të tjera. Por duhet theksuar në fakt që në këto seanca, të paktën me ndryshimin e gjykatës për krimet e rënda, me pushimin e ekzistencës saj dhe shndërrimin e saj në gjykatën e posaçme, Arbër Çekaj bëri dhe një kërkesë para gjykatës duke kërkuar përjashtimin nga çështja e tij e prokurorit të çështjes, me pretendimin sipas Çekajt se prokurori kishte kaluar procesin e vettingut bazuar në kurrizin e tij për shkak të çështjes që ka ngritur ndaj Arbër Çekajt. Faleminderit, ishte në këtë raportim nga gjykata speciale kolegu Armand Bajrami. Forca e ligjit kërkoi plotësimin e 3 formularëve të tjerë në qytetin e Durrësit. Dashamir Gjoka, i dënuar më parë në Itali, Emiliano dhe Elir Hysenaj, të përfshirë në trafikun e kokainës, duhet të provojnë burimin e të ardhurave të tyre. Operacioni Forca e ligjit njoftoi se 3 personave në Durrës ju dërgua formulari për deklarimin e pasurisë. Sipas njësisë operacionale, ata janë Dashamir Gjoka, Emiliano Hysenaj dhe kushëriri i tij Elir Hysenaj. OFL sapo i ka nisur kërkesat me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë shtetësve. Dashamir Gj me banim në Durrës, pasi rezultoni dënuar në Itali për veprën penale trafikim i qenieve njerëzore. Emiliano H me banim në Durrës, pasi rezultoni dënuar në Gjermani për trafikim narkotikësh dhe pastrim parash. Elir H, banues në Durrës, në lidhje familjare me Emiliano H, pasi dyshohet se gëzon pasuri të përjardhura nga krimi. Në vitin 2017, Prokuroria e Krimeve të Rënda në bazë të ligjit antimafia vendosi sekuestron e rreth 200 milion lekëve pasuri toke truall ndaj Dashamir Gjokës. Ai ishte dënuar nga gjykata e apelit në Milano në datën 2 nëntor të vitit 2007 me 10 vite e 6 muaj burg për shfrytëzim prostitucioni. Emiliano Hysenaj u arrestua në Gjermani në vitin 2018 së bashku me 12 shqiptar të tjerë, me 1.8 ton kokainë që kapte vlerën e rreth 400 milion eurove në treg.
Flamur Loka nga selia e Partisë Demokratike e quajti operacionin Forca e Ligjit si një turizëm policor. Sipas Nokës, OFL duhet të hetojë edhe miqtë e vëllait të kryeministrit Rama. Vend të shohut qesharak dhe turizmit policor nga një qytet në tjetrin, e ashtu quajtura Forca e Ligjit mund të bëte shumë punë në Tiranë me trafikante drogës në miqësi dhe në biznes me vllain e kryeministrit. Pasurit e Ermal Hoxhës, bashkëpunëtorit të Olçi Ramës për ngritjen e laboratorit të kokainës në Xibrak, nuk duhet të mbeten të paprekshme. Financieri i grupit të strukturuar kriminal, që me njëherë pas ardhjes në pushtet të Edi Ramës, ngriti laboratorin e parë të kokainës në Shqipëri, nuk duhet të ketë mbrojtjen e Edi Ramës dhe të ligjeve që bën Edi Rama. Dëmet e tërmetit të 26 nëntorit arrinë në 985 milion euro. Raporti zyrtar tregon se pjesa më e lartë e faturës vjen nga banesat e dëmtuara, biznesi dhe turizmi, ndërsa evidenton se ekonomia do të ngadalësojë rritjen këtë vit. Për ekspertët, rindërtimi do të jetë kyç si një mundësi për të ndërtuar më mirë dhe për të arritur një nivel më të lartë se ai më parshmi. Katastrofa e 26 nëntorit shkaktoi afro 700 milion euro dëme në banesa, 33 milion euro dëme në infrastrukturë dhe i kushtoi bizneseve dhe turizmit shqiptar plot 150 milion euro. Në total, fatura llogaritet në 985 milion euro, ndërsa rindërtimi pritet të kushtoj më tepër. Ekspertët që janë angazhuar në këtë proces në bazë të metodologjisë së gjithë pranuar kanë vlerësuar dëme dhe humbje në shumën prej 985 milion e 74.906 euro. Vlen të theksohet se ky dokument nuk është shterrues dhe do të shërbejë si udhërrofyes për programin e rindërtimit. Efektet e tërmetit janë të barabarta me rreth 7.5% të prodhimit të brendshëm bruto dhe rrjedhimisht do të ndikojnë në ritmin e rritjes së ekonomisë shqiptare. Parashikimi i raportit vlerëson një normë rritjeje prej 2.4% për 2019 nga 2.9% para tërmetit dhe 3.2% për vitin 2020 nga 3.5% më parë. Për ekspertët e angazhuar në këtë proces, rindërtimi duhet të kthejë fatkeqësinë në një mundësi. Është e rëndësishme që objektivi të mos jetë rikthimi në gjendjen e mëparshme. Të ndërtosh sërish më mirë do thotë të vlerësosh planet e zhvillimit, të dallosh se ku dëshiron të ecësh para si komp, si komunitet, si bashki dhe kur të rindërtosh, duhet të shfrytëzosh burimet dhe mobilizimin e njerëzve për të arritur një nivel më të lartë se ai i mëparshmi. Nëse mobilizimi i granteve dhe kredive nga institucionet e ndryshme ndërkombëtare do të ndodhi në masën që pritet dhe do të implementohet me eficiencën e duhur, mendohet që efekti negativ të balancohet pikërisht nga mobilizimi veçanërisht në sektorin e rindërtimit që sjell procesi i rimërkëmjes dhe rindërtimit. Ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin ton, Luigi Soreka, u shpreh krenar që Shqipëria mori të njëjtin trajtim si çdo shtet antar përmes mekanizmit të mbrojtjes civile dhe deklaroi se mbështetja do të vijojë në konferencën e donatorëve që do të mbahet më 17 shkurt në Bruksel. Teksa flasim mund t'ju siguroj që të gjitha nivelet e Bashkimit Evropian, administrata dhe liderët në Bruksel, por edhe delegacioni ynë rreth botës po punojnë për të mbledhur zotime donacionesh për ta bërë këtë konferencë të suksesshme siç duhet të jetë. Krahas dëmeve materiale, raporti bën edhe një vlerësim të impaktit social-ekonomik në popullat, ku u varfëruan mbi 26.000 njerëz dhe mijëra të tjerë shfaqen probleme shëndetësore, lodhje emocionale, ankth dhe depresion. Durrësi, goditur nga tërmeti, është një nga 3 bashkitë mbetura pa kryetar, së bashku me Shkodrën dhe Vorën. Presidenti Meta nuk ka dekretuar ende përsëritjen e zgjedhjeve në këto bashki, ndërkohë që gjithçka duket se ka mbetur peng, jo vetëm i procedurës së njoftimit të vakancave, por edhe i vullnetit të institucioneve të përfshira për të zgjidhur ngërçin. Fillimi Shkodra në gushtu 2019 se më pas Vora dhe Durrësi në fund të vitit që lan pas kanë mbetur pa drejtues në krye të bashkisë. Valdrim Pjetri dhe Agim Kajmaku humbën detyrën për shkak të problemeve me drejtësinë, ndërsa Valbona Sako u dorëhoq. Presidenti Ilir Meta nuk ka dekretuar një datë të rezgjedhjesh në këto bashki. Thotë se do të hedhë firmën mbi dekret sipas ligjit, por pa përcaktuar se cilin parashikim ligjor.
Presidenti vepron në respekt të kushtetutës edhe të ligjit dhe janë të parashikuara të gjitha instrumentat se si ai vihet në lëvizje. Faleminderit. Në një 10 i kodit zgjedhor parashikon se presidenti duhet të dekretojë datën e zgjedhjeve jo më vonë se 48 orë nga njoftimi për ndërprerjen e mandatit. Ndërprerja e mandatit të Valdrim Pjetri dhe Agim Kajmakut është botuar në fletoren zyrtare, e Valbona Sakos jo. Neni 61 i ligjit për qeverisjen vendore saktëson se për rastet e përfundimit të mandatit të kryetarit, Këshilli Bashkiak njofton Këshillin e Ministrave nëpërmjet prefektit. Për vakancën e krijuar në Bashkinë Shkodër, presidenti Ilir Meta është informuar nga prefekti Çesk Midhja përmes një letre në gusht të 2019-s. Për 2 vakancat e tjera mësohet se nuk ka mbërritur njoftim në presidencë, KQZ thotë se nuk e ka këtë përgjegjësi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kompetencë organizimin e zgjedhjeve, kompetencë e cila lind pasi dekretohet data e zgjedhjeve nga presidenti i Republikës. Kryetari Klement Zguri nuk pranoi të komentonte, ndërsa Bledar Skënderi, antar në KQZ i zgjedhur nga socialistët, tha për aty se topi është e presidenti. Procedura ka mbetur tek presidenti për të shpallur datën e zgjedhjeve. Ngërçi i krijuar e që po mban 3 bashki pa kryetar, duket të jetë jo vetëm problem procedurash mes institucioneve. Në rast në Durrës dhe Dvorës do duhet që një letër e Komisionit Qendror Zgjedhjeve tek presidenti të mjaftonte për të bërë procedurat ligjore dhe për shpallur zgjedhjet e pjesëme lokale. Te rasti i Shkodrës situata është më problematike për shkak se kryetari nuk ka marrë ndonjëherë detyrën. Kështu që është rasti i parë unik në Shqipëri dhe kërkon një trajtim shumë më institucional dhe më bashkëpunues midis institucioneve. A dy kërkoi edhe mendimin e përfaqësuesit të Partisë Socialiste pranë KQZ-s, i cili nuk pranoi të fliste, por një koment publik e bëri kryetari i grupit parlamentar socialist Tauland Balla. Për sa i përket të Durrësit dhe Vorës jemi në kushtet e emergjencës civile dhe sapo emergjenca civile të ketë përfunduar, presidenti i Republikës të ketë dekretuar datën për 3 bashkitë. Por demokratët thonë se është qeveria që duhet i drejtohet presidentit. Vendimi i qeverisë për shkarkimin ose vakancën në Bashkinë Përkatëse botohet në fletore zyrtare. E duhet të njoftoj presidentin dhe presidenti pastaj janë ato rregullat në kodin zgjedhor, afatet e përcaktuara cakton datën për zgjedhjet. Për te procedurave, 2 ish-kryetarë të KQZ-s mendojnë se presidenti duhet ta kishte zgjedhur Ngërçin me vullnetin e tij. Presidenti ta bënte këtë gjest edhe nëse kjo do të kishte një kosto politike, por nuk mendoj që do ta dëmtonte aq. Po ti të referohesh formalisht ligjit, ngarkon pasaj presidenti e Republikës që ai të shpalli me dekret zgjedhjet e pjesshme. Më shumë se një problem juridik, çka mungon është edhe vullneti politik. Asnjë apal nuk ka interes. Mazhoranca ndihet komode sepse i drejton me nënkryetar, presidenti për shkak se i qëndron dekretit dhe deri diku aktorët e tjerë që janë kritik me zgjedhjet lokale për shkak se i tregojnë në Komitetin Ndërkombëtar që zgjedhjeve të formale të qeverisë janë shtuar dhe një element që i bën edhe më paradoksal. A dy kërkoi një koment edhe nga kryeministria, por nuk mori përgjigje. Dy anije me gati 5.000 pasagjerë janë vënë në karantinë në Japoni dhe Hong Kong mes frikës për përhapjen e koronavirusit. Të paktën 490 viktima janë shënuar në Kinë dhe rreth 24.000 persona janë të prekur. Të paktën 10 nga personat që gjenden në bordin anijes me turista ankoruar në portin e Yokohamas në Japoni kanë rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit. Mjeti lundrues me rreth 3.700 persona në bord u vendos nën karantinë pas pritjes së një pasagjeri të infektuar në Hong Kong. Numri i personave me koronavirus në anijen Crociere Diamond Princess mund të rritet pasi ende nuk janë kontrolluar të gjithë pasagjerët. Një tjetër anije me rreth 1.800 turistë është ankoruar në Hong Kong, ku po i nënshtrohet kontrolleve nga punonjës të shëndetësisë. Ndërkaq numri i viktimave të koronavirusit në Kinë është afruar 500-s, ndërsa rastet e prekura janë mbi 24.000. Komisioni Kombëtar i Shëndetësisë ka regjistruar 24.324 raste me virus nga secili rajon i Kinës, 3.219 prej të cilave janë kritike. Numri total i vdekjeve është 490, ndërsa të shëruarit janë 892. 2 viktima janë shënuar jashtë Kinës në Hong Kong dhe Filipina. Virusi është përhapur në 25 vende, duke nxitur evakuime masive. Franca dhe Britania e Madhe i kanë kërkuar qytetarëve të tyre të largohen nga vendi,
ndërsa Gjermania u bën thirrje atyre të tregojnë kujdes. Organizata Botërore e Shëndetësisë njoftoi të martën se nuk ka ende një pandemi të koronavirusit, ndërsa kërkoi të refuzohen informacionet e pabaza lidhur me situatën. OBSH thekson se rastet jashtë Kinës janë të pakta dhe se do të arrijnë ta frenojnë përhapjen e virusit. Një ekip shkencëtarësh në Universitetin Zhejiang të Kinës pretendon se ka zbuluar 2 ilaçe që janë efikas kundër koronavirusit. Lajmi është publikuar nga televizioni publik kines që raporton se testet paraprake treguan se barnat e quajtur Abidol dhe Duranvir janë në gjendje të neutralizojnë virusin. CGTN saktëson se zbulimi erdhi si pasojë e disa eksperimenteve të kryera me celula in vitro. Në drejtim të ekipit ishte Li Lanyuan, epidemiologe e njohur kineze që thekson se medikamenti anti-HIV përdorur fillimisht për të luftuar koronavirusin është shumë pak efikas. Ajo kërkon përfshirjen e Abidolit dhe Duronavirit në programin e Komisionit Kombëtar Shëndetësor për trajtimin e pacientëve të infektuar. Presidenti Amerikan mbajti fjalimin tradicional mbi gjendjen e vendit një ditë para se Senati të votojë për shkarkimin ose jo të tij. Në një klim të tensionuar, presidenti foli për arritjet e administratës dhe refuzoi të japë dorën zyrtares më të lartë demokrate Nancy Pelosi. Kjo e fundit grisi një kopje të fjalimit të Trump. Presidenti Amerikan Donald Trump mbajti fjalimin tradicional për gjendjen e vendit në një klim të tensionuar në Washington, një ditë para votimit në Senat për shkarkimin ose jo të tij, por kreu i Shtëpisë së Bardhur përqendrua tek sukseset e administratës së tij, duke thënë se Shtetet e Bashkuara janë më të forta se kurrë. Tregu i vendeve të punës është rritur, varfëria po fundoset, krimi po bie, besimi po rikthehet dhe vendi ynë po lulëzon dhe po gëzon respekt të madh përsëri. Armiqtë e Amerikës janë arati. Mirëqenia e Amerikës është në rritje dhe ardhmja e Amerikës është e shkëlqyer. Ligjvënësit republikan thërrisnin edhe 4 vite të tjera, ndërsa përçarjet me demokratët ishin më të dukshme se kurrë. Në përballjen e parë me zyrtaren më të lartë demokrate dhe kritiken e tij më të zëshme Nancy Pelosi, Trump refuzoi të jepte asaj dorën, ndërsa i drejtohej podiumit për fjalimin e shumë pritur, ndërsa kryetaria e Dhomës së Përfaqësuesve grisi një kopje të fjalimit të presidentit në fund të fjalës së tij. Kur presidenti akuzoi demokratët se kishin planifikuar të detyronin taksapaguesit amerikan, të siguronin kujdes shëndetësor falas emigrantëve pa dokumenta, Pelosi u pa duke thënë disa herë, nuk është e vërtet. E megjithatë ajo e duar trokiti presidentin, kur ai foli për investimet në infrastrukturë dhe kur prezantoi të ftuarin e tij, liderin e opozitës venezuelane Juan Guaido. Në një sulm të qartë ndaj paraardhësit të tij Barack Obama, Trump u shpreh: Në vetëm 3 vjet ne përmbysëm mentalitetin e dobësimit ekonomik dhe refuzuam të kurrjen e fatit të Amerikës. Po bëjmë përpara në hapa të paimagjinueshëm. Trump foli gjithashtu për politikat tregtare që sipas tij po e forcojnë Amerikën, përmendi rritjen e kontributeve të aleatëve ndaj NATO-s dhe tha se 100% e kalifatit të Shtetit Islamik ishte shkatëruar. Përgjigjja demokrate ndaj fjalimit të Trump mbi gjendjen e vendit këtë vit erdhi nga guvernatorja e Michigan, Gretchen Whitmer. Ajo akuzoi presidentin se kishte dështuar të zgjidhte problemet amerikanëve. Good evening. Të tallesh me njerëzit në Twitter nuk i ndrej qurat, por i djeg ato. Energjia jon duhet përdorur për të zgjidhur problemet. Të gjithë demokratët që kandidojnë për presidencën planifikojnë të zgjerojnë kujdesin shëndetësor, por fatkeqësisht Trump ka një plan tjetër. Ai u kërkon gjykatave ta heqin këtë lloj garancie që shpëton jetë. Presidenti thotë se ekonomia është e fortë, por pyetja ime është për kë? E fortë për të pasurit të cilët po përfitojnë nga shkurtimi i taksave? Ekonomia amerikane duhet të ketë një lloj tjetër force. Fitoria e 4 me radhë për Paris Saint-Germain, që sikurse Liverpooli në Angli e ka vrarë kampionatin francez me 15 pikë diferencë nga ndjeksi më i afërt. Në takimet e javës së 24, parizianët mundën 2-1 skuadrën e Nantes në transfert. Icardi dhe Kehrer shënuan për kampionët e Francës 2 gola që mjaftuan për të marrë 3 pikë në radhës. Trajneri Tuchel, edhe pse nuk ka zgjedhur ende çështjen Mbappé prej ndeshjes së kaluar, zgjodhi të hedhë në fushë si titular yllin francez, ndërkohë vjen të mos gjejë hapësira në formacion sulmuesi Edison Cavani, që ishte shumë pranë largimit në merkaton e dimrit.
Ekipi I Goga Basket është fituesi më I ri I Kupës së Shqipërisë në basketbol për meshkuj. Goga Basket ja ka arritur të fitojë dhe trofeun e dytë më të rëndësishëm në basketbollin e meshkujve, duke mundur në finale vllaznin me rezultatin 80-70. Shkodrana treguan një formë të mirë dhe në një moment arritën deri në 12 pikë diferencë përballë rivalëve të tyre, por lodhja një natë më parë në gjysmëfinalen ndaj Teutës u duk qartë tek futbollistët, tek basketbollistët kuqeblu që nuk mundën të mbanin të njëjtin ritëm deri në fund. Si rrjedhoi pas fitimit të kampionatit për herë të parë gjatë sezonit të kaluar, Goga Basket shkruan historinë duke e rrëmbyer për herë të parë dhe trofeun e Kupës së Shqipërisë. Kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, si gjithnjë ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjen.com, por mund të informoheni edhe përmes rrjeteve tona sociale. Bashkëmirupafshim. Unë jam Denisa Pasholli dhe ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.